është një cilësi që nuk fitohet lehtë. Jo çdo kush e posedon, ai i cili dallohet për imanin e tij ose iman ploti, ai mund që ta ketë një cilësi të tillë. Është një cilësi që ashton bindjen, që ashton besimin, që ashton imanin. Është një bindje që ai i cili e realizon i qetësohet shpirti i tij, rahatohet zemra e tij, i përmirësohet jeta e tij, i lumturohet ose bëhet më e lumtur jeta e tij. Ai i cili nuk e posedon këtë cilësi, jeta e tij është mjerim, jeta e tij është dëshpërim, jeta e tij është mërzi, jeta e tij është pikëllim, jeta e tij është dembelizëm, është përtaci, jeta e tij është mos aktivitet. Ai i cili e posedon i jep energji, i jep fuqi, i jep mundësi, pamundshmën e shet si të mundshmën, si të mundshme, atë rëndën e shet si të lehtë, atë vështirën e shet që është e thjeshtë, jeta e tij i zbukurohet dhe jeta e tij i lehtësohet. Mjafton për këtë cilësi që pejgamberi Allahut ka thonë yu'jibuni, më pëlqen. Cila është kjo cilësi? Kjo është cilësia e optimizmit. Optimizëm ose optimizmi është një cilësi që besimtari duhet ta posedojë me veten vazhdimsi, sepse buron nga imani i thellë. Muslimani i cili e kupton realitetin e fes, ai e di mirë që besimtari në vazhdimsi duhet që të ketë mendim të mirë për Allahun Azza wa Jalla dhe me vete ta posedojë këtë cilësi që e mban gjallë. Ne kemi shumë nevojë për mendim të mirë për Allahun Azza wa Jalla dhe kemi shumë nevojë që të përçojmë optimizëm të qertë. Jemi gjithë dëshmitarë se përjetojmë krizat ndryshme, po e shihni luftra anë kanë botës, po ashtu muslimanët vuajnë, kemi do thot përsekutime të ndryshme, vuajtje të ndryshme, njerëzit janë lodhë me probleme, me gale, nuk janë sigurt përse përket të armës të tyre, gjdo njërin që e dëgjon nuk jetohet këtu, s'ka perspektiv këtu, nuk ka armëri këtu, gjdo njëri përçon pesimizëm, rrallë që e dëgjon dikë i cili përçon një shpresë, optimizëm, një mendim të mirë për Allahun Azza wa Jalla. Ne duhet ta gjallëmi atë në shpirtrat e tonë dhe t'ua përçojmë edhe qerve një gjë të tillë. Dëshpërimi edhe pesimizmi e lodhin zemrën e besimtarit. E shkatrojnë zemrën e tij, ja humbin atë nurin, atë dritën zemrës së tij, e lodhin brendsinë e tij, ja humbin vullnetin, ja humbin ambicjet, ai synimet e tij do thot i ngatron. Zemra e tij i çorientohet, nuk di ka t'ja mbajë. Pikrish këtu është problemi i shumë problemeve tona në përditshmërinë tonë. Pesimizmi edhe jo mendimi mirë për Allahun Azza wa Jalla. Ne kemi nevojë të sillemi shembuj të ndryshëm për sa i përket asaj që ne i dimi nga historia e pejgamberëve të Allahut dhe po ashtu nga ajo që ne në përditshmërinë tonë i përjetojmë, sepse përçimi i disa pamjeve na ngjall sadopak shpresën edhe na jep një lloj optimizëm që ne në të ardhmen tonë ta kuptojmë jetën më mirë, ta kuptojmë islamin më mirë dhe po ashtu ta përmirësojmë imanin tonë, sepse lidhet shumë gusht optimizmi, mendimi i mirë për Allahun me imanin tonë.